Pra për te i drejtieve që mbretëria... Për pedagoge në Fakultetit të Histori Filologjisë Irse Ruçi, gjarja e dhundës në të cilën u përfshirë çifti mbretëror, ishte e panevojshme. Ajo ju referua princit Leka si princin Bibizela dhe tha si publikimi prej tij i videos, ku shfaqet nëna e fëmijës së tij, nuk duhet të kishte ndodhur kurrësisht. Dijeme me ato imazhe që unë së paku pash, ndjeva që në të vërtetë ishte një grua e dhunuar. Pra ishte një grua e cila ishte e zhgënjur, një grua e cila përpiqej fort të kapej pas kujtimit të një familie, e cila po e shikonte që i kishte ikur nga duart. Prandaj duhej menduar shumë dhe duhej peshuar shumë më tepër përpara se të publikohej, sepse nuk kanë vetëm përgjegjësinë të jenë një familje, kanë përgjegjësinë të jenë një familje mbretërore. Mbi të gjitha është nëna e fëmijës së tij. Vajza një ditë do të rritë, do të kuptojë dhe do të lexojë dhe do të shohë se si është trajtuar gjithë ngjarja. Pra nuk ishte e nevojshme për atë arritur për ta egzageruar deri në këtë pikë. Pedagogja tha se nuk është ky imazhi që duhej përcjell nga një familje mbretërore dhe shpreson në një reflektim mes palëve.